Alicia, Riza Braholli, Mborja. Alicia ishte Alicia dhe thoshin s'ka tjetër si ajo. E qartur, lojcake, ta mehte frymën, sa herë që qeshte ta thekte mendjen. Ta diqte si bugën harruar mbi zjarr. Hynte brenda teje, edhe nëse janë mbyllje të gjitha portat, të gjitha dyert, dritaret, të gjitha mor edhe poret e trupit lëkurës, dhe të rojiste veç me një gjest, veç me një nënqeshje në cep të buzës, me një të hedhur të flokëve më njanë, apo me një flakorim fjalësh prej sysh. Si jo, kur ishte tërbim drite, teptisje pa përmbajtur që shkrepe bujis, pas një suhije, një terri llahtar, dhe të bënte të lëshoje klithma, të lëshoheshe pa kur far dyzimi në dritën e praruar, ku lahet vetë lumturia, epshit të rizjuar. I thoshin e lajthitur, e donin, por edhe e kishin frikë burrat, thoshin se i ndiste e ualinte drita të ndezur. Gratë e urrenin duke e mërtisur me buzëqeshje, e të gjitha donin ta shihnin për dhe. Bënin nga një grop për të, sigurisht që gati ta kish sa këmbët t'i shkisnin të ikte prej vetes. Alicia ish Alicia. Marrose sa herë të donte, shkiste në borën e dëshirave të saj dhe burrat bekonin Zotin që sjell kish në jetë. Një si ajo. Dhe gratë blasfemonin ndaj tij, e netëve hanin veten me dhëmb, e flinin me shije pelimi në gojë. Alicia është Alicia. Rëzon rreth e më përmbyt, me shira e rebeshe që s'kanë rënë ndonjëherë. Tashti, rrethuar jam nga përrenjë lumejnë që si ka përcen dot askush, e unë s'kam për t'i shpëtuar dot kur.